Kon, ajo të të një, edhe i hyqmës me thonë asë njerë. Thuj, selamu alejkon, nuk ka nevoj 70 herë me e përzit njetën fjallë, që se fjallë e poshtër, fjallë e shafirave, fjallë e shkijeve, të pas selamin, të pas fjallën e Allahut, për cilën të jam eri sallallahu alejhi vesellem ka thonë, kushtat e selamu alejkon, i ka vetë sevap, kushtat e selamu alejkum wa rahmetullah, 20 sevap, e selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh, 30 sevape, zgjave begenis, merë të lëndan, tjetra plakni. Kërkimi diturisë të njerës të vegjën, prej shenjeve të kiametit është kërkimi diturisë fetare të njerës të vegjën. Me njerës vegjër kemë përqëllim, jo njerësit e rinë moshë, po kemë përqëllim ata cilët e kanë kokën e rejnë, menjën të rjallëve të mi. Akoma nuk kanë diturija dhe zdinë dhe shkojnë tjertë me marë dërse dhe me marë fjalime prej tyne. E, këtu njën përfatjeqë në zonësat e donë të cilët, sa kanë fillu me kërku dituri, ja o mërmenja se po din diqka, edhe moho gjallarët e vetë që i kanë cua, asë nuk i respektan, asë nuk i ndëgjan, edhe i besa i shep filozofi hoqës vetë, edhe ndosht të kundrështan hoqën e vetë, se ka dita i qëmën e di ma mirë. Pra kemi rast të kundrësit, sa kanë fillu me i marë disa diturin, në zasë është duke shku për hoqë, e ka njësë me shku për hoqë. Mirë po me njerë është prish me hoqën e vetë, edhe nëse i ka thonë ma herët hoqë, sëtë ma nuk i thotë hoqë, po i thotë në emën. Kuj e filan, si thotë ma, kuj e hoqëa filani, ose mëlla filani, po e përmen në emën nga se ja ka marë menja sa është rritë. E kanë pyta Abdullaj bën Mubarekun, kush janë njerëzit e vegjën dituri, o hoqë? A i ka thonë njerëzit e vegjër janë ata cilët flasin prej menja s'yne, nuk kanë dituri, po qka jo mërmendja flasin. Nuk po du mu në alo të kja shumë, e para fundit, muslimani preshajeve të kiametit është që andrat qka i shë me i dalë zhgandër, me i dalë ditën. Qka shë andër me i dalë ditën. Kjo preshajeve të kiametit. Në kohën e hershme, musliman kër janë dëpsu, ju ka dhekë pejgamber janë dëpsu, Allahu për me i përtu musliman ka shu pejgamber tjetër. Ka shu pejgamber tjetër. Me vdekjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam pejgamber, kanë marë fund. Musliman ka marë një kohë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që, kanë me i pa andër gjerat para se me ju ndodhë. Dhe ka thonë alaihi salatu wasallam, sa ma i drejt në të folur që je, që së rajsh, qatë ty me qenë ma i drejt edhe s'ka me të rajnë anja jote kur të lenë. S'ka me të rajnë, qka ti me pa me men, qka me të ndodhë për një men. Mira apo të qia? Thot, djetarë tënë, pse Allahu e qenë andrën për me pa musliman, thot me qëllim që me i përcu zoti musliman të atëherë kur jam dëtë, qëre? Ka me të ndodhë që kja, mundet me të ndodhë që kja. Venja mene në ruju, ik, largohu, ban, ata këta. E përcan Allahu Gjellëshanën. Sepse andra është 146 pjese shpalljes. Tek muslimi 145, kurse tek Bukhariju që ndran 146 pjese shpalljes. Musliman kure kanë marë e kanë nda davetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi, ka bo davet 23 vjetë. E ka nda për gjys, ka 6 muj, i ka ra 46, 23, plus 23, 46. 6 mujt e parë, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam nuk i ka arë Gjibraili me pol me ta. 6 mujt e parë, davetit, kër u bo pejgamber, në shpel aty, prej aty e 6 muj mas, i ka arë ma Gjibraili, 6 muj heq, po andrat i ka nërë shpade, i ka arë për mes, andrat. Edhe për shëta thënë djetarë se, edhe muslimant, ju vjen shpallja prej Allahut. Jo shpallja e vërtet që me tonë jemi pejgamber në që të shojmë andra. Po jo, për qëllim se i përton Allahu me qëtë shpallja që ka pasë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në fillim. Sa ma i drejt që t'jesh në fjallë qëtë andra t'i ki ma të qëllume. Po kja du me tonë ndohë se në në kohën tonë nuk e dim, ndoshta në akhirët zëman atëherë para të Mahdisa alaihi salam, kur musliman bëhen të lisht edhe jesin pak në numër, Allahu i përcan, Allahu Gjellëshanu i përcan në andra. Dhe fundit bazin shenja fundit, është ajo, kur leqë munohën mu bo të ri. Qështë munohën mu bo të ri? Munohën mu bo në gjithë mënyrë të ri, qështë në fizionomin e jashtme, qështë në fizionomin e branqme. Shkon të laku, kje shohët, regullohët, në reqët, ndoshta me bëhët operacion, mu bo si djali ri. Shkon tjetëri, i lynë edhe i ngjynë flokë,
apo diçka vetëm me udhëk si djalë i ri. Djemë të ri nëse bëjnë një mod, mundohet edhe plaku me ndjek modën e tyne. Shkon, bënë disa ushtrime të saktuara që me udhëk trupi sa është halat djalë i ri. Se, jo, për shkak të islamit, po për me bo harame ma shumë. Për me bo harame ma shumë, si qënë zinaja, edhe të ngjashme me to. Për të jamelit sallallahu aleyhi wa sallam, ka marë kohë kur disa pleqë, kanë me i bo mjekrat e tyne si kurse bishtat e plumave. Kure kanë komentu djetarë, kanë tonë se kanë me i nërësh në format të ndryshme, kanë me i dhonë forma me zhilet, qysh kanë qëtë, si disa djemëtrisët që i nërëshin ka 2000 ekra i gjojnë, apo veqërshën të përpara, e rrunë knera, e banë me të zezë si kurse bishti plumit rumullak. Fundi i bishtit plumit, kure qëllë. Pra format ndryshme ju japin trupit vetë, fizionomis tyne, vetëm me udok të ri dhe me mujt me bo harame dhe ma shumë. Dhe me shku me të rit ka qkojnë ata në për harame në për zinaja, e me shku edhe aji vjetre. Pra nuk e manë të leqnin e vetë, nuk të edhe kanë zoti me i badet, mirë po mundohet akoma me u bo me u konsideru si djali ri. E nusim abahën dhe të shanu me në largu prej këtyre të qijave të gjithave. Përveç njërës ajo ishte me po andrat mira, me po andrat cilat, Allahu gjelle shanu në i qenë jo shejtani, dhe andra të cilat në dalin vërtet realitet po me qenë andra pozitive, me vërtetu se nëse flasim drejt, Allahu në i qenë andra të drejta, nëse gënjen dhe flasim kjo të shtranta, Allahu në i qenë andra të shtranta, edhe Zotin gjelle shanu hu gabimet me jafal muslimanve, me ju zu besimtar, me ju zu prindrit tanë, me bo rahmet mbi prindrit tanë të cilat kanë dhejk, dhe Allahu Gjeleshanu me i përtuva të cilët janë gjallë. E lësë Allahu Gjeleshanu hu me i shiru të smutit e muslimanve, me i shiru të vdekurit e muslimanve, me i ndihmu vlazën i tonë musliman ku dhe në përbot që kanë gazepe. Gazepet me jau largu, telashet me jau përmjësu, familjet tonë edhe të tyre me i uzu, fmite tonë rrugën e drejt me i drejtu, vajzat e tona, motrat e tona, gratë e tona dhe nanat e tona me mbules me i mbulu. Gjithashtu kredve, ndinin islam dhe në pasim sunetit me na uzu. Me na bo pra atyre që pasim Kur'anin dhe sunetin, i largohemi shetanit dhe gjdo ligjë me cilin Allah është i hidhru me ta. Edhës Allahun Gjeleshanuhu, fjallë të na bëjnë dobi, edhe fjallë të shëndrojmë në vepra mos mbetin vetëm fjallë dhe prava po palavra mirë po të shëndrohen në realitet, të shëndrohen në pun me cilat Zotë është i knaqër, jënë knaqër me laqët Allahut, pasta jënë knaqën edhe prindrit ton dhe këtë beqimtarët ku dhe që janë, amin, e kulu kauli hala, u estas rullahi li valekum, u alisajri il mu'minin e min kulli dhamd, të estas rruhu, innahu hua l'gafuru rrahim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين والذين يسلكون سبيله إلى يوم الدين. أيها المؤمنون قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم